Po sot kanë hyrë në fuqi masat e reja anti-Covid miratura nga qeveria vendit. Institucionet kanë nisur zbatimin e tyre, njën nga to edhe shërbimi korrektus i Kosovës duke ndaluar hyrjen në këtë institucion pa dëshmi të vaksinës apo testin RT-PCR. Nga në tjetër, gastronomia dhe oda e hotelerisë kanë thënë se masat e reja do të shkaktojnë humbje milionshe në këto sektorë. Të gjitha institucionet e vendit, gastronomia e qytetarët nga e premtja janë të obliguar të zbatojnë masat e reja anti-Covid, të vendosura nga ekzekutivi si pasojë gjendjes rënduar nga përhapja e variantit Delta të koronavirusit. Për të monitoruar situatën e terren, janë vënë lëvizje dhe pjestar të policisë së Kosovës, të cilët kanë kontrolluar mjetet e transportit derisa nuk munguan as gjobat për personat që nuk ishin të pajisur me masa mbrojtse. Me qëllim të ruajtjes së shëndetit të burgosurve, shërbimi korrektues i Kosovës ka marrë vendim që nga data 23 gusht, asnjë person të mos mund të futet në këtë institucion pa dëshmi të vaksinës apo testit PCR. Nga ana tjetër, bizneset dhe gastronomët kanë shprehur shqetësimin e tyre karshi masave të fundit anti-Covid të miratuara nga ekzekutivi. Dhe nëse do të vjen deri te një mbyllje re, e cila e rekomandoj qeverinë që mos të bën asnjëherë një gjë të tillë, për shkak se jemi mësuar nga e kaluara që nuk kanë fonde për kompenzim dhe mbyllja e ekonomisë në të kaluarën ka krijuar mbi 200 milion euro humbje, e tashmë ato mund të jenë më të mëdha. Ne kemi pritur një vendim pak a shumë të tillë dhe kemi qenë në takim edhe me ministren e shëndetësisë ku na kanë tregu disa nga masat që kanë me i marë, por pas takimit me neve ata kanë ndryshuar. Kreu i komunës e Gjilanit, Lutfi Aziri, gjendjen me pandemi në vend e ka quajtur alarmante, duke ftuar për vaksinim masiv të qytetarve. Të martën, Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia bëri publike masat e reja, të cilat hyjnë në fuqi nga data 20 gusht deri më 1 shtator.